gjitha qytezat kthesat dhe krajinat e Kosovës dhe qytetet që ishim, kemi bua bleta. O Biliqi ose Kastrioti, e pas ka nivo si simbol. Na qytetëm! Si quheni? Quheni Isa Plonda. Isa, a është ma mirë me na liberalizu vizat apo me marë pjesë në Eurovision? Ja, ma mirë me marë pjesë. Në Eurovision. Kën, si pas këntarve, si pas teje, kën pe këntarve kështë që me përfacu Kosovën në Eurovision? Këntarve? Po, ose këntareve, në nëmër. Kush me na përfacu në Eurovision? A të një që është Eurovisioni, petën? Po, që marim pjesë në të në muzika këtë. Po, po, po. E kësha që e, kësha përpëzu e këto... Medin. Këna me mu, posh mu, posh mu, hajtë, hajtë. Hajtë një gjak në nami dushit bashkë. Sa her po të thras në emër? Po të thras. Po gaboj, e? Po të thras zemë. A e pinë cigarën? Po. Edhe në bileq? Po. A i tu të shdekës, o vla? Jo. Vla, qau shi, jo. A është ma mirë me na liberalizu vizat, a me marë pjesë në Eurovision? Vallaj, ma mirë në Eurovision me marë pjesë se me liberalizu vizat. Kënë e kështë që ti pe këntarë ose këntarë në Eurovision me përfaqësu Kosovën, vla? Jam si kreshët. Kënë? Jam si kreshët. A dhe nga këmë të jam si kreshët? Ti di da, po të ashtë... A dhe e rapovatin bashkë, vishë tu e thërën? Kam një dhe përta një ullë këshirë, soj po dalë në rullë, kom një ujnë me thëmë në rullë, këshirë e full, paja, në ullë, ti? Asionën e shë. A të magneza për në shkel një shkall, da. Asionën e shë. Okej, liberalizu. Pse është ma mirë me na liberalizu vizat? Fejem të Eurovizioni. Ko në kështë që me na përfacu në Eurovizion Kosovë, se kjozat një nuk për dërë? O mas ma drejta që... Asion se të na... Këngtarëve tonë, ko në kështë që? Asion se javlin me që. Floren. Floren së shdioni është të Shqipnis, da. Shkurt e thezaj. Aaaa! Po duha? Vyllbyllin me shua? Me cilin gong? Hajde do, qao! Gjamadonin, në kisho shtim e knu. Gjamadonin në Eurovision? Po, ma të njëti. Na, që dite, te? Qa është edhe në si kjo? A e knu nga bashkë Gjamadonin? Ja, ja, zira nga me knu. Êshtë një qëllë që nga bashkohon. Se di manina. Dhe një djelë që të turon. Resistem për qytelia. Bona, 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 lafte. Ciao, tika. Kon e kështë që në Eurovision me përfacu Kosovën, cëllin këmëtare se këmëtare? Argentina Ramosaj. Bravo, ti? Dofina më zeshë. Elvona Gjota. Pa Elvona është e Shqipnisë dhe, amë nuk është e jona. Kosovë që më përfacu. Argentina Ramosaj është e mishë. Ti? Së di. Ti Dofina? Po. Ti? Argentina Ramosaj. Ti? Irën dhe Lidrën. Ti? Irënda në shkirë. Po, po. A me me të dy pytje, Kristof. Kështë, është ma i mirë liberalizimi vizave, a me marë pjesë në Eurovision? Allojnë liberalizimi vizave burë. Pse ola? A, pse a shojnojnë në është të gjinja, dolin pak jashtë e këshirë, qka është Europa, se janë me në shëllë, janë me të burë, se dhe marru e në Eurovision, veç për këshirë, që dhe në të vlizarë, e mirë bolë Eurovision, e s'ko fjolla, mo, me dolë pak o burë, se marru. Ku kështë shku për qëtë? A, për që, allojnë, isha shku në së redi, se kështë që ta është para dë dite, e që a peti fërë shku qështë. E pëse më këthio, vëllo? O, pëse më së më këthio, vëllo, vërë të emi. Që shkove në zezë, no? Ja, ja, së të këlla, që ishtë të rinë. Ja, ja, me vizë, ta më një. Se, një me, ha? Ej, ka dëmë, ja, su martova për letra, vëllo? Jo, apo ti që ishin dollë në aeroport, ti këshin morë ma herët, ti ishin një gatë në aeroport të buhët. E, ka të zëmë i si zanë, kënë kush kënë ishe qënë me përfatu Kosovë në Eurovision? Po, alloj, si për ka muzika, s'kam për t'lidhja. Po, që në lo? Po, ty besin nga, me kome që të lija, di që ishë në një ishku. Po, të lija, po, a? Ata bitë e sefë, si kësha qua ta në burë, janë fenomenal. Po, a të ne kongë t'yne? Jo, s'di kongë për t'yne, a? Ja, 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 kongë t'yre, në herë tjetër, asët, ja. Ardian, po. Kone kështë që në Eurovision? Ronana ka përfasu mirë, kështë shqiptarë. Po. Po tash s'po di, e kishim bobe në ai konkurs edhe e kishim gjetë i kanë... Po ti përkëm që votu, la? Pa, s'po di, tash në barë... Kushtë pëlqen? Kushtë më pëlqen? Përveç vetë, ose? Hade që Petritin, Gjerikon e kishim qusha, no? Hajde, përqujem Gjerikon. Hajde, Petrit. Petrit. A tu të zlamim në Aroplan? Na, shta pak, kishim. Dë, një pytje. Porna. Ashtë maj mirë liberalizimi vizave, a me marë pjesë në Eurovision, për Kosovë? Liberalizimi vizave, normal. Pse? Pse po, se krejt na që jena me puna jotë knasht, ose me puna që dëna matë mira, ose me studiu jashtë, mina me shku. Vja, ku kështë shku për që? Ah, New York.
Liberalizimi viza për Amerikë nuk është, është për Evropë. Po, e vërtit është, po tani nashta kësha dole dhe atje. E prej, nëse me qëmë dikon për Kosovës me na përfaqësu në Eurovizion, kënë e kështë qëmë? Për Kosovës, me tonë drejten për Eurovizionit, për shkak që njës pak jam dëshpëru, ashtë. E këmë për tjelë shumë, kështë të vetë. Kështë për qëmë për marzëve që na përfaqësu? Jonja, Kosovës. Qëmë, jo. Runani Shkijo. E kënë e kështë qëmë tash? Nuk e dija e kësha që prapa tonë, është. A, prapa tonë e ka tjetër? Jo, jo, ato e kësha qëmë. Se edhe, në edhe nga ka përfaqësu dhe njësisht, edhe nështa e njojnë pak ma shumë, edhe nështa edhe kështë fitu. Nga që ditë në vla, Rona, shikus dashër, nuk i kena pagu të intervistuarit se Rona e kena mësafer. A, po? Po, 3-4 vete e më të thonë për Rona, si kena pagu, nuk pagu, s'kena, në fakt, nuk kena s'pare me pagu. Do me dhëmë që me qa bukë vëllat, veç bukë pojna, edhe kore se tullin bënaj hajnë. Hajde, fam dhe, qao!